at the house of the Congress of Lushnja. That's nice. Mia. Mia. Shaboni. Shaboni. Mia. Shaboni. Mia. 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 Në Lushnjë tonë, Lushnja nuk është vetëm zemra muzeqes, zona më e rëndësishme, dhe artistë bëhen më të mëdhenj që mbajnë një peshë kombëtare. Mirë po Lushnja është dhe qyteti i sa emrave, një element që mbledh pas vetes këto, pa më të vogël dallim e me një ndjesi të madhe krenarie. Në 16, kur u kualifikuan për herë të parë në kampionat të madhe, i dedikohet pa diskutim dhe punës mbreslënës.